Kjo, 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 kjo. Përshëndetje. Kukull. Olta. Gëzohem, Alba. Përshëndetje, Olta. Përshëndetje, Olta. Future. Okej. Jo, Olta. Olta. Hajde të ngumi Olta. O, përshëndetje, Olta. Çfarë ai kontakti bërë? Përshëndetje, Olta. Unë jam Olta Sheholli, jam dizajnere modës. Edhe sot kena mi bo, faleminderit. A je pes? Jo. Edhe sot kena mi bo do fustana që kena mi realizu me këto të aluminit. Jo, mundi mu vesh diçka që është ma sportive që se na kena mi bo. Po, bën. Mundu mi vesh diçka që është ma comfy për juve, që mundi mi bo fustanat në trup juve, se cili keni mi zgjedh modelet e juve. Ju keni me zgjedh një model në mendjen e juve, me ma tregu mu, edhe bashkë me realizu qatë fustan. Olta, veç pak, do me thonë, krejt kena me bo fustana. Kur? Po, qka doni? Kostum. Jo, kostum, veç çdo sen, kostum, syza, qka do qo, veç do të me kon kreative. Një pyetje. Tani, fustani kur do ta dizajnoj me ty në prezencë të tjerëve, se unë kam frikë se më marrin iden, edhe bëjnë më mirë se unë. Jo, do shpërndohemi në këtë vend. Kena mu shpërndo, këto. Jo, juve ju duhet veç diçka mu vesh comfy, që ju me mujt me realizu fustanin, sa më mirë. Po, qato tesha, për shembull, të ju. Po, për shembull, të ju vajzat mundi mi përdor shortset, që është ma lehtë. Pas tjerët i shoh, që mos ndikohem edhe nga të tjerët. Ure, prejti, Po është nashta të folë për tani, inspirohesh veç o për ty. Alba. Si dihet? Jemi mujna njëni tjetrin, ka një kreativa. Si dihet? Po, më se kjo është ide gare, loje, sa madhe, merdi. Është pjesa jote, hajde. Se cili ka 3, edhe ne. Unë kam nevojë për extra. Okej, e shohim sa. Extra. Po, bën. Po menoj që keni mi pas shumë idejat e mira, edhe shpresoj mos më ndështue, se po du mi po edhe jo se sa keni o kry. Që të i keni ka 3, se cila mundi mi marrë 3 edhe një që s'është ne. Që kjo është. A mundet shumë më ekstra? Besoj që dikush duhet me bo një Një demonstrim se i di s'u Po, mujna, unë muna m'ja nis me njënën për juve, s'është problem. Po e nis me djalë, që unë ngejtu. Hiç s'është problem, mujna m'ja nis. Okej, ma tregon, edhe ja nisum ka pak a pak të se cili vi, edhe i tregojna se qysh kena mi bo. Okej. Njëra kena mu vesh në shortse. Qysh do që ju nini ma comfy, s'është gojle. Okej, minimal. Okej, hiç nuk është problem. Hajde. Po, jam gati. Hajde ta shikojmë. Ku do që nini ma rahat, a shkojnë atë që ke pjesa që të? A shishne, kjo ka suare, ka Unë prezente. jam të dëshmë dizajnu diçka, kështu që. Olta, Okej, a veç- mund është me bo shembullin tonë, bone mas pari se s'di gjë. Qysh shembull? Bone nej shembull, s'ka lidhje, bone nej sen. Po, për shembull, ju mundi mi bo diçka naj por pantolla, edhe mi kap krejt për trupi që shtë pantollat me alumen, edhe ju mu dok diçka shumë, adin, interesant. We need baze edhe we cover me. Ka dhe se Po, me mua. po, Zoti. Okej, unë e kam një ide, nalt. Okej. Me bo sikur për shembull në këtë formë këtu, me qitë krah pak ma shumë. Mi qitë krat jashtë? Po, krah rur kënina. Okej, nice, po. Edhe deshta diçka këtu ma gjatë. Një Okej. pjesë. A dën diçka me jaka? Po, një farë jakë na mund të qysh si, sikur të ushtu diçka. U kry. Na ja fillojna këtë bashkë, ju do të më ja fillu vetën, tani unë gjatë procesit, ju nimu juve se çka po dëni jo. Okej. Okej. A pi merrni se cili ka tri që s'është? Po. Mund ta përdorim. Po, është ma mirë për juve, se ju dëni mi.